A do të mërdhim gjatë dimrit apo jo? Duket ndoshta absurde dhe idiotike mi shtetashur të flasë për këtë temë kur shumë kush ka shkuar në deti apo të të shkoj me pushime e temperaturat jashtë një jashtë diku rrëth 30, por kjo është pyetja kryesore këto ditë në Gjermani. Gjermania po apo përgaditet për një dimër të ftoht, për një dimër ku banorët normal pra ju, unë dhe të gjithë ata që jetoj në këtë vend mund të kenë probleme shumë serioze me ngrokin. Kjo ndodh pra vërtet ndoshta absurde, por për fat të keq është shumë e vërtetë. Mund të ndodh që në dimër të ketë edhe vende që kanë probleme serioze me ngrohtje. Por për të kuptuar më mirë me çfarë dashur këtë gjendje, ja dha disa detaje me të cilat do t'ju njoftoj në vim. Për rastet emergjente në furnizimin me gaz në Gjermani parashikohen 3 faza të ndryshme. E qeveria gjermane e ka shpallur ndërkohë fazën e dytë të emergjencës që do të thotë se njerëzit dhe ekonomia duhet të kursejnë gaz për dimë. Faza e tretë në nën kupton shkëputjen e pjesëshme nga sistemi i furnizimit me gaz, por deri tani ende nuk e mi ardhur në këtë fazë. Sidoqoftë, gjendja e furnizimit me gaz është përkeqësuar dukshëm pas vendimit të Rusisë që të zvogëloj për 60% furnizimin e Gjermanisë me gaz përmes gaz sjelljes Nord Stream 1 që është edhe rruga kryesore e ardhjes së gazit rus nga ky vend në Gjermani. Dërgimi i gazit është zhvogluar me shpjegimin se nuk ka pjesë rezervë të cilat do të duhet të vinin nga firma gjermane, ndërsa dritat e alarmit janë ndezur përfundimisht me datën 11 korrik, kur kanë filluar punimet e rregullta vjetore në gaz sjelljes Nord Stream 1 që bëhet edhe çdo vit në këtë kohë në fakt, pra punimet. Por dallimi tani prej viteve të tjera është që shumë kush, pra edhe vetë qeveria gjermane ka frikë se Rusia pas këtyre punimeve nuk do të fillojë më fare me dërgimin e gazit në Gjermani e kjo do të thotë se Gjermania do të përballet në një gjendje vërtet alarmante ku kërcënohet puna e shumë fabrikave dhe fushave të industrisë natyrisht, por edhe vetë ngrohja e njerëzve në dimër, të pak të natyre që ngrohen me gaz natyresht. E gjitha kjo, po shoqërohet edhe me paralajmrime për ngritjen abnormale, pra ngritjen tepër të lartë të qmimeve të gazit. Disa ekspertë thonë se qmimeve të ngrohe së apartamenteve dhe shtëpive, pra që ngrohen me gaz, mund të dëfishohen dhe trefishohen më tje. Shoqata IGV e rreth 3.000 si përmarjeve që japin banesa me qira në Gjermani, ka logaritur këtë ditë se çmimet për një familje mund të shkojnë në rastin më të keq është fjala deri në 3800 euro më shumë për energji. E këtu me që të da shërbëhet fjalë për njerëzit me të ardhura normale, të cilët marrin pra roga normale, roga mesatare, dhe të cilët nuk mund të ndajnë ka shumë para, pa ke dorë nga shumë gjërat të tjera. Kjo rritje e qmimeve do të rezikon të jove të mërqenjen, por edhe vetë ekzistencën e disa familjeve, sepse si që ju kam njoftuar edhe më parë në kanalet e mija në YouTube dhe Facebook në Gjermani, ndërko 16% prej si 6% e populatës e këtushme konsiderohet si e varfër. E këto familje pra, me siguri që nuk do të jenë në gjendje të i paguajnë këto çmime kaq të larta pa hequr dorë nga gjërat e tjera, sepse ndërkohë janë rritur shumë edhe çmimet e tjera. Pra, në veçanti çmimet e ushqimit për shembull, nga i cili nuk mund të heqim dorë, apo janë rritur edhe çmimet e shumë gjërave të tjera. Në çershor, inflacioni ka qenë për shembull 7 prej 6% në maj edhe më shumë e shifra të njëta pritet të, të, të ketë edhe në muajt në vi. Sepse pandemia korona nuk ka përfunduar pavarësisht se nuk na pëlqen kjo, ndërsa lufta në Ukrainë po vazhdon me tërë brutalitetin e vet dhe askush nuk mund të thotë se kur do të përfundojë ajo. Ndaj, shtrohet edhe pyetja se çfarë do të ndodhë me familjet që vërtet nuk mund të i paguajnë çmimet e ngrokës. Autoritetet Gjermane tani për tani thonë se ato nuk do të shkoputin nga rriti i ngrohjes. Por, Kancelari Olaf Scholz e ka thënë këto ditë shumë troqë se as një shtetë në botë, pra as Gjermania nuk mund të kompensoj në tërsi valën e pritur të rritjes së qmimeve. Autoritetet kërkojnë që qyshtani pra të kursehet energjia në masa dhe rekomandimet të ndryshme, si për shambullë, kur duhet të lahemi a duhet të lahemi me ujë të ngrohtë apo të ftohtë? Sa minuta duhet të bëjmë dushe? Sa a duhet të jetë e ngrohtë banesa? A duhet të ngrohim vetëm një dhomë apo të gjithë banesën? A duhet të blejmë rroba të trasha për dimër e etj e etj. Pra, gjëra vërtet absurde, të cilat deri tani pak kush ka mundur të paramendoj në Gjermani se do të vinë si të tjela. Si të qoftë autoritetet thonë se po punojnë me nguti që të gjenë burimet të tjera të energjisë për të zëvendësuar gazin rës. Por, Ministri i Ekonomisë Robert Habeck e ka thënë shumë qartë këto ditë se, si pas logarive të tyre, në dimër do të mungoj të pakten rreth 10% e gazit të do mëzdoshëm, sepse aktualisht rezervuarat e gazit janë të mbushur me më pak se 60% të nivellit të duhur në këtë kohë. Punimet në rregullimin e gazit si Tros Nord Stream 1 do të vazhdojnë rreth 10 ditë paraforsisht dhe të gjitha këto debate mund të dëshmohen si totalisht të kota. Kuptohet në qoftë se Rusia rikthen kuotat e mëparshme të gazit që ka dërguar në Gjermani. Ka madje edhe optimist që thonë se pas punimeve dhe pas vendosjes së turbinave të reja, Rusia mund të shtojë prap sasinë e gazit që dërgon në Gjermani kjo mundësi definitivisht ekziston, por frika është shumë më e madhe se do të ndodhë e kundërta, për shkak se askush nuk e di se çfarë do të bëjë Rusia. E Putini ka herë është duke përdorur gazin me të dashur e edhe naftën si mjet lufte. Ndaj askush nuk mund të përjashtojë edhe ndërprerjen e plot të furnizimit të Gjermanisë me gaz rus. Nëse kjo ndodh, atëherë shumë qytetarë do të kenë vërtet probleme të mëdha, sepse Qytetarët e rendom, miqtë dashur, janë ata që gjithmonë paguajnë gabimet e politikanëve dhe qeverive. Po e them këtë, sepse tani natyrisht që mund dhe duhet të shkruhet edhe pyetja. Si është e mundur që Gjermania, si vendi më i fuqishëm ekonomik në Evropë, të lejoj vetës të varet kaq shumë nga gazi i Rusisë? Pse e kanë bërë këtë qeveritë e kaluara? Si është e mundur që disa pjesë të mëdha të ekonomisë gjermane, pra edhe vet ngrohja e njerëzve normalë, të varen nga vullneti i diktatorëve dhe i personave të dëshuara për krime lufte si Vladimir Putini për shemb. E gjitha kjo dëshmon pra se qeveritë e kaluara gjermane kanë bërë gabime shumë të mëdha. Për shkak se e kanë futur Gjermaninë në varësi kaq të madhe nga gazi rus. Sepse 55% e gazit të importuar deri në fillimin e luftës me 24 shkurt në Ukrainë është fjala ka ardhur pikërisht nga Rusia por kjo është një temë tjetër me sigurt e cila në këtë moment ju sjell ndoshta po ena partive politike, por nuk e zgjidht problemin ton me ngrohtë. Si të çoft, shumë çka do të jetë më e qartë, pra kur të përfundojnë punimet në këtë gazsjellës, fjala është për gazsjellsin Nord Stream 1, kur të shihet pra, nëse sërish do të rrjedh gazi rus apo jo. Por, şu tani është e qartë se me Rusin e Putinit nuk mund të bëhen plane afatgjata dhe se pa tjetër duhet të gjendin edhe zgjidhjet të tjera. Se të gjopë, kam frikë mishë të dashu se kjo nuk është tjera e fundit që flasim këtu se bashku për ngrokjen dhe qmimet e ngrokjes, daj, mos haroni të abonoheni në kanalet e mija në Youtube dhe në Facebook, por edhe Instagram dhe mos haroni të ishë për ndani këtu video. E unë ju dëshiroj pushime të këndsh me pavarësisht tjyre informacioneve, nëse keni ndonjë pyetje mos hezitoni, më shkruani dhe mund të komentojmë se bashku. Nërsa unë, ju falendorej për vëmendjen dhe miropashën së shpeti me informacionat e tjera.